Jemi në shtupin e modës më të madhe në vend, Mina Fashion. Preokupimi më i madh i vajzave këtë verë do të jetë se ku të zgjedhë fustanin e tyre për natën e tyre më të veçantë. E zgjedhja e duhur mund të jetë Mina Fashion, i cila ka ardhur me koleksionin më të ri të vallëve dhe fustanave të bardhë. Shkojmë e shohim se çka kanë sjell për verën 2023. E tani do të takohemi me Benin, e cila do të na informoj më shumë se çka kanë sjell të rinj këtë sezon Mina Fashion. Tung Birna, përshëndetje. Përshëndetje Rezorta, mirë se keni ardhur showroomin. Mirë se ju gjatë, mund dalëm bashkë tek një qift. Çka ka 3 për qiftet këtë verë? Këtë vetë nuk është se ka shumë dalim tek pjesa e sektorit vellove, masi veç jemi ndalim tek pjesa e vellove, nuk është se ka shumë dalim prej vitit kalun, kryesisht janë perlat, kristalet, vargjet që janë të përdorë si detaje në vello, kryesisht dhe me thonë pjesa e punës dorës, në kërkes janë vellot e gjona, po një detaj që është pak ma shumë këtë vetë trendi me thonë, është vello dy pjesë, shako vello ja me pelerin, do të thëtë dy cila, cila është kjo në mes që po e shohem? Sigur kjo është diçka, që është fustani i ngushtë i bardhë, e që mandi pjesë shtese ka aksesorin e pelerinas, që e bën me u dukë si një vellë të njëjtën kohë me dy opsionet. Do të thonë mundet me u shfrytzu edhe si vello e ngushtë, edhe vello ja me pelerin. Apo do me thonë kjo mundet me u përdur në dy mënyra? Në dy raste, zakonisht preferencë pe kanë vellot e gjona me pundore, që ka po janë me gur, ruza, kryesisht për hyrjen, pjesën e kryesore të dasmës, e ma ndi me vazhdu të pjesa e ceremonisë prerjes tortës e detaj tjera me vellu matë ngushta, diçka si detaj, e këto me pjesë, dy pjesë që pelerin, me pelerin që po janë zgjedhje e mirë ndoshta për nuse që pidojnë dy vella me i pasë. Po sa mund të me thonë që është e vështirë me e zgjedh për një natë, dina që i kushtojnë shumë rëndësi, si dhe mësë në vajzat jemi shumë detajiste, sa e kam vështirë me e bo zgjedhin, apo Mina Fashion ka stilet të ndryshme për krejtë? Realisht jemi të ofru zgjedhje për çdo lloj kërkeset klienteve. Ka të ndryshme, variojnë shijet, varësisht prej, më i me thonë, prej trevave nga vinë, dalojnë edhe kërkesat edhe shijet e fustanave. Një detaj që ka na po e ofrojmë kohëve të fundit është edhe realizimi vellove prej fillimit, po i bëjmë takimet me dizajnerën tonë djelëzën, po i bëjmë takim me klientat, e që mandina bashkarisht në diskutime si për me klientat, po arrim në realizimin edhe kombinimin e materialive për një vello. Po kemi kryesisht vello që janë pundore, për shambull e kam një vello këtu që është një prej vellove që po pëlqejt shumë, është e tëra pundore, krejt detajt i ka pundore. Wow, sa e bukur. Do me thonë, është prej vellove klasike e që ka punim mbretëror në dantel. Po sa mund dhe me thunë djelza që një vello e til merë kohë me u punu, se po do këtë shumë e rondë? Varsisht prej punimit, sa është engarkune me ruza, gurë, kristalje, detaje, një muj, dy muj, derin tre muj mundet me shku punë intenzive. Pun intenzive në një vello, dhe me thunë. Kjo vello ka marë po tre muj për me u realizu, se gjithë detaje është i punun me fines në pundore. Edhe mandina normal që dojmë me qitë rezultatin matë mirë të mëndë shumë para klientave tonë, tu i kushtu rëndësi gjithë detajin fustan vello që ka të qohë. Janë ato vajzat që kërkojnë në shtatë diçka ma ekstra që mundohenemi, ja u plëcu jo gjithsesi. Pa tjetër, po mundohemi çdo detaj me ka prej klientave mos me na ikë, po të njëjtën kohë po kemi shumë të lehtë, fatmirësisht me u marrë me klientat se po e besojmë punën tonë, edhe zakonisht po jemi pak a shumë në preferencat edhe sugjerimet që na po ju japim me e bo për zgjedhje. Çat pjesë po kemi pak të lehtë se puna dhe përkushtimi ndoshta i kompanisë e ka bërë që klienti me pas besimin në Mina, në brendin tonë, edhe mandena po vazhdojmë thjesht në detaje, sikur për shembull po do me vendos për perla, aksesorë ose kristale, kështu detaje diçka minimale mbas shijeve të tyre, po kryesisht e besojmë punën tek ne. E pas kitë edhe aftësi të bindëse, se nështëta nuk është edhe shumë letë me bashkëpunu me vajza, sidomos për një ditë shumë të veçantë, që është dita martesës. Dita martesës realisht është një prej ditëve të cilat vajzat e ndrojnë të njëjtën, një fustan ndoshta shumë delikat që do me pas din detajin e fundit të perfekcionum. Fatmirësisht e kemi djelzën që mirët me këtë pjesë, i kushton rëndësi shumë detajeve tek vellët, edhe mandena bashkëbisedim me klientët, po na e lehtëson këtë punë, kështu që mirë jemi me vajzat edhe gratë. Po edhe kur po shohim. Po edhe kur po shoh kështu shumë, unë për veten e veç po e menoj, nuk kisha diçka me zgjedh më përpara, secili më i bukur se tjetri. Realisht në momentin që po marrin me i provu disa, po e kam të vështirë me u përcaktu. Me që jemi pak ma selektive në vellët që ka dënë, e kima atlet me... Një përshtot edhe stilit të edhe me vendos, po.
Mu më qenë se nuk më vinë velët heq, sidomos që t'ko, unë e kisha shku me zgjedh disa veshje, outfite për vete, se që ka muna me u përshtuat pa ka shumë stilin tem, po besoj që e kemi aty djelëzën të nga prit, po që edhe kam diçka që më kam i të mende që shkur jëmë hi. Ok, vazhdojm të djelëta, prezenton diçka prej kolesioneve të reja që kemi prezentu të ashtë sëpënd mirë showroom, edhe po besoj kanë me të najtë bukur. Ajde të shojmë. E tash jemi me Djelzën, dizajnatorën në Mina Fashion. Unë e vetë se zgjidh outfitin e parë. A është koleksioni i ri apo? Po, është i koleksioni i ri, edhe është një zgjidhje shumë e bukur që e ke bërë. Është diçka që është më girlish, është për të reja, por njëkohësisht edhe është hot couture, është prej koleksioneve që kemi punuar kohë shumë të. Është krejt pundorës, dhe mos pjesa e lartë është krejt e mbushur me perla ashtu. E kemi zgjedhur një ngjyrë shumë të mirë. Ka ngjyra të ndryshme, pi atij setit, ama është një ngjyrë që e ke përzgjedhur që shkon shumë ty. Faleminderit. Ajo ke qambra ma sparin sy, si kam hi, e nuk e dit ashtë që shkom e mnajt, po në me zi po pras me provu. Një të vërë. Unë e vetë se përshkoj se e murëm për me pregadit, e të shumë në ndërkose cilat kanë me qenë zgjedhjet e minja, po besoj që kom e ku në stili jam. Ke outfit-i i parë që e zgjela, që shpo të duket? Kras që ti ki një stil shumë ma casual kësha në nga tonë, jem të pak ma e tjesht në krasim me tipin e zakon që se qka vesh zakonisht. Kjo është diçka që shumë një mbromja dhe jetë do më duke pak ma ekstra, do më dalu qatë nga që okej, ku më bodi qka pak ma të veçan. Kjo për në me është ma glamurozë, është ma tërse do më pasë të ashtë në ashtu. Një kosi që ka ngjyrë të për të mirë, është nuk është ashtu ngjyrë që dhe mërë për mandje për të keqë, po është ngjyrë e buta është që të qënë me lukën të, me fëtyrën të ndë, unë mendoj që shumë duhet me u përshtat njëre me veshë. Edhe me qimë bjonde, po më do këtë qimë ka zgjidhja ideale që kjo outfit. Okej. Kemi edhe gjyra tjera për kësaj që i shkanë ndoshta me qenë se shkanë. Okej, hire. Po, hire definitivisht lukë të zeza. Qa ka diçka tjetër që këshë mujtë me zgjidhë si outfit dytë? Okej, a në të prej që të prej për mine? Po. Kjo në gjyra të që kishë kusë në kukur, edhe është diçka që është ma verore. Përgjësi, këtë vetë nuancët katërtës, prej të mbëllës dhe dejte e qëta janë trending. Përgjësi, katërtat janë shumë të u përqyja është në kanë. I bukur, veç dhe qëka që t'jenë pënd ma ka bu me sy. Ajde, kësirë me dhata. Me sako. Me sako, po. Këtë dhe kjo është të përbukur. Është diçka ma në shakë casual në aspektin e setrës, po kënera është prape ronze, ka atë farë shkëllëqimin e vete dhe e ka një muda që rëndi për mi. Stop e du? It's yours. Sa najtë. Të ka otë fiti i dy që zjeda, që shpo do këtë djelë. Edhe këtë të përbukur, e ka atë bukurin e vetë, elegancën e vetë. Normal, është pak ma ndryshe prej të parës që e fate, aja pak ma ekstra, pak ma glamuroze, ma unika është. Po kjo është kanë të tash me i përcil për trendet e fundit, jemi të një kohë që po shkojmë ka klasikja, që është ma luxury. Po, është luxury, do kështë prapë të për rrëq ashtu, po je klasike, je tamon, je fashion, je tamon sensuale, edhe po do kështë të përbukër ashtu. Po të bërë unë i divë. Shumë, edhe pse je thjesht, nuk je rëndë kini setër. Që ka fa diçka tjetër djelë që nga kështë propozu? Mujna me ndru pak dhëmë të atë njëra azis që e propozova ma herët. Po, më talë me ndor krejti. Kishë najtë dhe aja pak ma klasja është ma Aron. Ok, shko nja shohem. Dyjet kombinim, hajde. Kjo outfiti i fundit me ngjyrën e zezë është një ngjyrë që mundemi me përzgjedhë për herë pasi që nuk bëhet as edhe një herë bajat, monoton për synin edhe fustani fenomenal, pikrisht atë që ka Mina Fashion përfaqëson me fustan të i për i bukur, shumë glamuraz, me gurë, detajet të ndryshme. Fiks.
provohet të ndryshme, provohet ngjyrë ma karamele ashtu që ke pak ma eron, me detaje ma hat kutura ashtu, ma me perla, provohet krejt tjesht klasike me setër, edhe zeza, do më thonë është diçka, të trijet e kanë stilin e vetë. E këto kanë veç tri ndër fustane që e kemi përgjithë së bashku me dizajnatorën Djelzën, e që Mina Fashion ka për së cilin stil, së cilin mosh e për së cilin stin. Të rona të leta mundet me u përshtat gjithë njeri, shto që këto kanë qka unë e kom mundu me përgjithë të pakten me tri gjyrat të ndryshme e tri lojet të stileve.